ata që janë gjithmonë gati në shi. Bor, diell, çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Shikos të televizionit Italia BUK, mirëmbrëma dhe mirësevini në emisionin Universal. Në emisionin natës së sotme kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Skype një gazetar nga Shqipëria për të bërë një analizë social-politike të Shqipërisë dhe shqiptarëve, atje dhe bëhet fjalë pikërisht për gazetarin e mirënjohur Çim Peka. Zoti Peka, mirëmbrëma dhe mirësevini në Universal në Italia BUK TV. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Knasi që ju kemi, Zoti Peka, si që thash në introduksion, ne do bëjmë një analizë bashku të disa gjërave që kanë ndodhur për gjatë vitit. Tashmë jemi pothuajse afro një vit nga zgjidhjet e përgjithshme të vitit të kaluar të 25 prillit, pas të cilave shumë gjëra, shumë evente politike kanë ngjallur jo vetëm kurreshtjen e shqiptarëve, por kanë pasur një hon të madhën politikën shqiptare, si thua, sidomos nga ana e opozitës, me atë çfarë ndodhi me zotin Berisha, me shpallën non grata, me rikonfirmimin e zotit Basha në krye të Partisë Demokratike, më dhe pastaj përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të zotit Berisha, dhe më pas me kuvendet dhe zgjedhjet e pjesëshme lokale. Çfarë mund të na thoni me një tablo të përgjithshme të shkurtimisht për këtë vit të ngjeshur me ngjarje politike? Në fakt është viti kur Shqipëria ka bërë regres të plot ose regres të pa precedent sa i përket zëvendësimit të votës apo zëvendësimit të zgjedhjeve me marrëveshje politike. Dhe fatkesisht në gjykimin tim kjo nuk është bërë vetëm nga faktor shqiptar, kjo është bërë dhe nga faktor ndërkombëtar. Është një eksperiment që Ballkani ka vit ose rreth një dekadë që po e provon. Nuk e di nëse perëndimi është lodh me Ballkanin dhe ndoshta kanë arritur në konkluzionin se demokracia e Ballkanasve nuk i rrin, por gjithsesi është qartësisht e dukshme që viti 2021 në Shqipëri ishte viti kur vota po zëvendësohej me marrëveshje. Çfarë kam parasysh me këtë? Kam parasysh marrëveshjen e 5 qershorit e nënshkruar në ambasadën amerikane ndërmjet opozitës dhe mazhorancës me garancinë ambasadorës amerikane Yuri Kim. Por jo vetëm kaq. Kjo marrëveshje në atë kohë u përshëndet nga sekretari Mike Pompeo. Dhe fakti që sekretari amerikan i shtetit përshëndet një marrëveshje për një reformë zgjedhore që është në një farë forme pa pikë interesi për politikën jashtë amerikanës, është duhet të ketë diçka shumë domethënëse që sekretari i shtetit merret me gjë të tillë, ishte garancia se opozita shqiptare më në fund po futet në zgjedhje e barabartë përballë regjimit, sepse Ramën shumë studiuës, jo vetëm shqiptarë, por edhe të huaj e kanë konsideruar një regjim. Por çfarë ndodhi më pas? Edi Rama, siç duket, me garanci ndërkombëtare, por edhe me aprovim në heshtje të kryetarit të opozitës asaj kohe Lulzim Basha, prishi marrëveshjen e 5 qershorit. Pra prishi garancinë. Garanci e cila e riktheu opozitën në tryezë dhe e riktheu opozitën institucionale. Dhe që nga ai moment kur zoti Rama prishi marrëveshjen në mënyrë të njëanshme,
garantusi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në mënyrë të veçantë ambasadori e tyre në Tiranë, heshtën. Opozita përveç një deklaratë të thatë, ose kryetari i saj Bashë, përveç një deklaratë të thatë, heshti, u kuptua shumë thjesht se zgjedhjet ishin një formalitet dhe vota ishte zëvendësuar me marrëveshje. Çfarë dua të them një formalitet? Prisha marrëveshjes 5 qershorit, për këtë do ishte e qartë, Edi Ramës i ishte dhënë leje të merrte mandatin tret me çfarë do lloj çmimi. Opozita ishte përballë faktit të kryer, por opozita siç duket, nëpërmjet kryetarit të saj, të kapur ose jo, sepse vetëm një kryetar i kapur mund të pranojë që një marrëveshje nën garancinë amerikane të prishet dhe më pas heshtja e tyre ta bëj që opozita të mos protestojë, kohën kur duhet protestonte, por të futet në zgjedhje të cilat ishin parasaktuar jo vetëm nga Zoti Rama, por edhe nga faktorë ndërkombëtar. Pra 5 qershori është data kur në Shqipëri u zëvendësua me leje amerikane, u zëvendësua vota me marrëveshje. Ndoshta është dita më e keqe e pluralizmit në 30 vjet në Shqipëri. Shqipëria ka pas probleme me zgjedhjet, por ka pas kontestime ndërkombëtare. Por është hera parë që një palë zgjedhje u zëvendësua me marrëveshje, me lejen dhe me shkeljen e syrit të faktorit ndërkombëtar. Ky ishte 25 prilli për mua. Pastaj gjëra që rrodhën pas 25 prillit me shpallin në ngradat e Sali Berishës, kur një gjë pak a shumë ishte paralajmëruar para 2 vjetësh, ishin qartësisht në efektin e kapjes së kryetarit të opozitës. Se vetëm një kryetar opozite vendos një standard të tillë kur kryetarin e partisë mund ta caktojë një ambasador. Fakti që ky njeri nuk reagoi me 5 qershor dhe bëri çfarë i than me në ngradën e Sali Berishës pas 5 qershorit, ke pas 25 prillit, ke parasysh, Zoti Basha u shpreh, unë nuk jam i bindur se Sali Berisha meriton të shpahet në ngrada. Unë jam i bindur se Sali Berisha është një politikan i ndershëm dhe Sali Berisha i ka dhënë shumë vjet në 30 vite. Dhe ti del dhe vepron apo merr një vendim kundër bindjes tënde, do thosë se ti je i kapur. Ose do thuash që unë besoj se Berisha është i korruptuar dhe përkra vendimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të sekretarit të shtetit, ose do thuash që unë nuk, siç tha, nuk jam i bindur dhe kërkesën për ta përjashtuar nga grupi unë nuk e marr në konsiderat. E para, ky është një vend sovran dhe vendimi ka efekt për në Amerikë, dhe e dyta, nuk marr një vendim kundër bindjeve të mia. Po kur ti thua që unë po marr një vendim kundër bindjes time, kjo shpjegon heshtjen e time 5 qershor, kjo shpjegon mos denoncimin e masakrës elektorale me 25 prill, dhe kjo shpjegon dhe pastaj jesmën lëkun e Zotit Basha me 9 shtator kur përjashtoi Zotin Berisha me një kërkesë ambasadorësh. Çfarë do thotë? Sa ai njeri ishte tërësisht i kapur dhe opozita në Shqipëri prej 9 viteve ishte thjesht një fasadë e mashtrancës, asgjë tjetër. Tani ju përmend disa faktorë të cilët dashur pa dashur e kanë çuar opozitën shqiptare në një rënje, si thuash, dhe një lejim të një hapësire politike më të madhe për opozitën dhe për Edi Ramën, po që kur janë fillimet e kësaj rënje, nëse mund ta quajmë kështu, Zoti Peka? Shiko, nga 22 nëntor e vitit 2014, kur Lëzim Bashë, sekretar opozite, thirri një protest në Tiranë që qëndërën më masivit, vetëm një vit pas Edi Rama ishte kryeministër. Kur me mira shqiptarët derdhen në sheshin Skënderbej dhe më pas ky njeri heshti dhe i hodhi ujë protestës, në vend që një kryetar opozite duhet i hidhë të zjarë, këtë në mirë të fjales, pra ta ndisë protestën, u duk qartë se ky sëpaku nuk po e drejton opozitën si kryetar opozite, por po e ka kthyer opozitën në një OJF. Shumë kemi menduar se në një farë forme ky stili politik i Lëzim Bashës është më shumë organizat jo fitimprusa, por organizat jo qeveritare, se sa një opozitë vërtet. Në fakt rezultoi që ai ishte organizat fitimpruse, një njeri që ka bërë pazara vetëm për veten, dhe kjo u duk qartë me heshtjen e tij me 5 qershor. Megjithatë, dua të theksoj se vërtet 5 qershori dhe 25 prilli ishte dita kur në Shqipëri u vendos që votat zëvendësohen me marrëveshje. Por ngjarjet që pasuan pas 25 prillit dhe kryesisht shpallja në ngradën e Sali Berishës, përjashtimi i tij nga grupi parlamentar, ishte momenti ndoshta më i mirë në 30 vjet i pluralizmit shqiptar. Ishte e vetmja gjë e vërtetë që po në të Shqipërisë nga 2013, gjë e vërtetë politike flas, ishte foltorja e Sali Berishës. Ne në 30 vjet, për të mos thënë së paku pas 2013-s, nuk kemi parë një politikan i cili e shkel Shqipërinë cep dëm cep
bashkëbisedon biseda bio me qytetarët, kryesisht me opozitën, dhe veprballë të gjitha faktet kundër regjimit apo edhe kundër ambasadorëve që për fat keq në Shqipëri janë kthyer në guvernator dhe heshtja e tyre, duhet thënë kjo, heshtja e tyre ndaj aferave të tmeshme korruptive, kryesisht koncensioneve të fundit të Zotit Rama, të lënë të dyshoj se mund të jenë dhe pjesë e tyre. Për shembull, rasti më flagrant është rasti i Skavicës. Bechtel, e cila ka marrë përsipër ndërtimin e Skavicës, është një kompani që ka ndërtuar rrugën e kombit një vepër gigante. Por ama, megjithëse ishte një kompani shumë e njohur botërore, amerikane turke, Bechtel Engen atë kohë, kanë ngarruar me 7 kompani të huaja dhe kanë fituar për ta ndërtuar ata të aks rrugor. Ndërkohë në Skavicë i jepet me prokurim të drejtpërdrejtë të pagar, kushdo qoftë Bechtel. Nuk mund t'jepet pagar. Por çfarë bën përshtypje në Skavicë, tek rasti i Skavicës? Përveç faktit që e zhduk dibrën, është përfshirja direkte i ambasadorës në këtë projekt. Akoma pa u shpallur fituesi, shkon dhe i bën jehon projektit në dibër. Për krah faktin që kjo vepër e madhe do të bëhet, vepër e madhe që në fakt zhduk dibrën, do të bëhet pa konkurim. Ndërkohë që familjarë të kryetarit të opozitës kthehen në shoferë të bashkësorës së pronarit të Bechtel në Europë, në garinasin e Tiranë. Pra është një lidhje, janë reagime shumë të çuditshme. Çfarë bëjnë të kuptojnë se realisht diplomatët e huaj në këtë vend, fakti që mbyllin syt para korrupsionit të regjimit të Rama, janë në mos qofshin vetë të përfshirë, diçka kanë përfituar. Zoti Beka, ju përmendet pak më parë një angazhim të fuqishëm të Zotit Berisha nëpërmes platformës së Foltorës, gjë që për hir të vërtetës është e vërtet, duke përshëtitur cep-cep Shqipërisë, siç e tha dhe ju më parë, por ka shumë kritik që thonë Zoti Berisha këtë po e bën për veten, për të shpëtuar lëkurën e tij, si thuash, dhe jo për të shpëtuar Partinë Demokratike, pasi Partinë Demokratike për shumë vite me radhë ose për disa humbje me radhë siç e quan ai e ka lënë në duart e Zotit Basha. Çfarë mendimi keni për këtë? Shko, këta që e thonë këtë gjë janë sa miran të paguar, të gjithë pa përjashtim në bordorot e qeverisë, në bordorot e incineratorëve dhe në bordorot e projekteve të ambasadave. Sepse janë po të njëjtit, të cilët thonë se Zotit Berisha i është ofruar marrëveshje të tërhiqje i butë dhe askush nuk merre me të. Pra, në një farë forme, ai ka refuzuar marrëveshjen ku nuk do të ishte i kërcënuar, dhe ka dalë në betejë për të qenë, pra është ekspozuar përballë kërcënimit, ose njëra ose tjetra. Prandaj them që këta janë ca miran të paguar nga bordorët e incineratorëve të qeverisë Rama, të projektit të ambasadave, të cilët nuk duhen marrë seriozisht. Dhe unë këtë nuk e kam akuzë virtuale, këto janë bordorët të bëra publike nga ne dhe media tjera, kur milionat e incineratorëve shkojnë për gazetarë të cilët flasin me gjuhën e Zotit Ramës dhe me gjuhën e diplomatëve të përfshirë në korrupsion në Shqipëri. Në këtë aspekt, në qoftë se Zoti Berisha ai kishte personale dhe kishte donte të shpëtojë veten, tërhiqej sipas tyre që ai kishte marrë veshje. Pra, ata thonë që Berisha ju ofron një kompromis. Ik në shtëpi në heqje dhe nuk ka njëri punë me ty. Tani është ose njëra ose tjetra. Sali Berisha doli në rrugë vetëm për një gjë: detyrimi i tij ndaj demokratëve, sepse duam apo s'duam, përgjegjësia e tij në këto 8 vite është e jashtëzakonshme. Sigurisht Sali Berisha kishte dhënë ndërhyrje nga gjitha funksionet. Por pra aq kohë sa kishte thënë, nëse edhe një demokrat do të ngelet, unë do jem aty. Ky njeri kishte përgjegjësi ndaj demokratëve kur shikonte se leadershipi i saj është i kapur. Ka edhe një fakt që në fakt edhe ne gazetarët, të cilët kemi qenë dhe jemi në kundërshtim të fortë me regjimin e Edi Ramës, nuk kemi pranuar ti shikojmë hollësisht pretendimet e Zotit Rama ndaj Zotit Basha, duke mërë si të mirëqena si akuza politike. Por në fakt, ky njeri, së paku në dy qeshje me drejtsinë ndërkombëtare, është i përfshirë direkt. Çfarë bëri që ai të ishte tërësisht i shantazhueshëm, dhe në momentin që ishte i shantazhueshëm, ndërkohë që duhej sillej si kryetar opozite, u sol si një organizat fitimprurëse. Ky është problemi. Pra, akuzat ndaj Sali Berishës po e bën për arsye personale nuk qëndrojnë, për vetë faktin se po këta akuzues thonë se ati është ofruar në një marrëveshje armpushimi dhe se ka pranuar. Sali Berisha këtë po e bën se ka detyrim ndaj demokratëve. Pastaj ka edhe një gjë tjetër.
Karakteri i Sadi Berishës është një karakter i një politikani të fortë, por sigurisht edhe një politikani sederli. Unë dyshoj që nëse Berisha do të ishte akuzuar për diçka tjetër, do ta kishte ndërmarrë këtë hap. Por akuza për korrupsion është gjë që ai nuk mund ta pranojë. Dhe duke parë reagimin apo paktensin që baza e demokratëve kishte ndaj Luzim Bashës, unë e lexoj edhe si një marrje përgjegjësie të Sadi Berishës për tregulluar gabimin e një parkorde. Se ka shumë prej atyre që thonë Berisha e zgjodhi Bashën, pra Berisha e bëri gabimin dhe le ta lëj Bashën. Po përveç këtij gabimi, zoti Peka, përveç këtij gabimi që sapo përmendet dhe ja kanë përmendur Berishës disa herë, a ka mëkatet e tjera Berisha për ardhjen ose për gjendjen e Partisë Demokratike në këtë gjendje që është? Pra, po themi, nuk e di, për 2017 që nuk i doli kundra, për largimin nga parlamenti, për bojkotimin në vitin 2019, për bojkotimin e zgjedhjeve të cilat dhanë pasojat e veta, si që dim Rama mori gjitha bashkit, po thuaj se, a kam katet e tjera, zoti Berisha, për këtë gjenje të PD-s, apo vetëm atë të katapultimit të Bashës? Ne fatkesisht jemi një shoqëri para politike, edhe mediatikisht kemi media jo profesionale. Nga njëra anë, i kërkonim e përshëndetëm faktin e tërheqjes së Sali Berishës në 2013, po. Dhe nga anë tjetër, sot i kërkojmë këti njeriu logari dhe përgjësi pse nuk e drejtoj PD-n duke qenë i ikur në këto 8 vite. Ky është një nonsens. Ikja e Sali Berishës ka qenë realisht vendimtare. Unë kam përshtypjen që mos përfshirja direkte e zotit Berisha, dhe zotit Bashka gënjen kur thotë që i kam marrë vendimit bashkë me të. Unë jam dëshmitar e takimeve të tyre të pafund. Okay. Zotit Berisha, kur është pyetur, ka dhënë vendimin e tij. Por zotit Bashka absolutisht vendimin i ka marrë vetë. Por ikja e zotit Berisha dhe ndjekja e tij në distancë e zhvillimit në brenda PD-s, në farë forme, ka qenë edhe një hapësirë për zërat të tjerë që mund të lindin, apo leadership të ri që mund të lindin brenda PD-s. Fatkesisht nuk dole, sepse shiko, ne mund të ngarkojmë sa duash në përgjithësi Sali Berishën, por nuk është faji i tij që në këto 8 vite nuk doli një zë serioz për të bindë demokratët se Luzim Basha është i keq. Kritikat ndaj zotit Basha që i kanë ndarë brenda llojit kanë qenë kritika rivalesh, jo serioz, të cilët kanë reaguar sa herë ata ose janë përjashtuar nga lista ose nuk kanë qenë pjesë e planit të zotit Basha. Në qofë se je lider ose ke prirje për të qenë një udhëheqës politik, në çfarë do të rrethanësh ti mund të shkëlqesh, pra mund të dalësh në sipërfaqe. Mos dalë asnjë tjetri, por madje disa prej tyre kanë planuar ti bëhen fasadë të Basha në dy palizjet e brenda llojit, edhe në 2017-ën, edhe në 2021-ën, dhe më pas këta që kanë bërë fasadën e zgjedhjeve brenda llojit të Bashkës, dalin dhe akuzojnë Sali Berishën pse Basha fitoi brenda llojit. Shqipëria fatkeqësisht nuk po prodhon klasë politike jashtë viteve 90. Shikoj, vetëm politikan në Shqipëri, i cili nuk ka dalë me lëvizjet e 10-torit, pra që nuk është i viteve 90, ishte Luzim Bashë, i vetmi lider flas. Edhe ato e kemi shtyrë pafundësisht për ta bërë lider, i cili nuk u bë kurrë. Tani ky nuk është një vend që ka pas në një traditë demokratike dhe ka pas, po them unë, një kulturë politike. Ky është një vend që po kalon në eksperiment politik. Dhe fatkesisht, duam apo s'duam, lidret më serioz apo lidret më të fortë, bashkë me gabimet e tyre, akoma ngelin lidret politik që lindën në lëvizjen e viteve 90. Qoftë nga partia e regjimit, qoftë nga partia e opozitës. Edhe zoti Rama, i cili pretendon se nuk ka qenë pjesë e regjimit, është një prodhim politik e viteve 90. Është një njeri i rritur në blok, është një njeri i cili me gjithë se jati ti, me firmë dhe me vullë, është një kriminel, ka varë në litar, poet, disident, del dhe thot, unë jam krenar për babajen tim. Nuk ka kërkuar kur ndjes. Po e marrë zotin Rama që është i fundi ishë partia komuniste, partia socialiste. Zotin Nano, i njëjtë, pjesë ishë në nomenklaturës. Pjesë regjimit mendon të një lojë si ta. Pra, partia socialiste vazhdon të drejtohet nga klasa politike e viteve 90 të lënë aty prej Ramizanis. Opozita fatkesisht nuk arriti të prodhojë lider të fort apo lider bindës, edhe mund të mos jetë lider i fort, por lider me moral të pasënueshëm, përveç atyre që kanë themeluar këtë parti në vitet 90.
Unë kisha mërëm Arben Imamin, një cili ka qenë themelus i rëndësishëm i Partisë Demokratike, një kritik i Sali Berishës, i ikur nga Partia Demokratike, i rikthyer, por po të shikosh sot, njerëzit më me integritet apo më me peshë, të cilin në një farë forme ju zë vend fjala, janë politikanë të brezit të viteve 90 që kanë themeluar opozitën. Pjesa tjetër janë politikanë shumë të lehtë, peshojnë pak. Peshojnë pak edhe politikisht, që është problem kryesor, por janë edhe të cënueshëm moralisht. Basha, për shembull, është zhgënjimi i politikës së re në Shqipëri që mendonte se do të jepte fund tranzicionit. Politikani më i ri, i rritur në Perëndim, i shkolluar në Perëndim, i punësuar në Perëndim, fatkeqësisht, individualisht mund të jetë, jo mund të jetë, por është kryetari i opozitës më i korruptuar që ka njohur Shqipëria në 30 vite. Politikanët kryeministë socialistë janë korruptuar në pushtet, por nuk mund t'i akuzosh për korrupsion në opozitë. Fatos Nano s'ka bërë korrupsion në opozitë, ka qenë në burg, sigurisht në burg për korrupsion. Ilir Meta, çfarë do lloj akuzash që ka? Nuk është akuzuar se është korruptuar në opozitë. Edi Rama nuk është akuzuar se është korruptuar në opozitë. Në këtë aspekt, i pari politikan i cili akuzohet dhe vërtetohet është i korruptueshëm politikisht dhe ekonomisht në opozitë, është i vetmi politikan që mund të dilte jashtë politikanëve të brezit të viteve 90. Dhe kjo është fakt, është shumë zhgënjus. Ju sa po përmendën zotin Imamit që e patë një intervistë mbrëmbë dhe ai është një ndër ata që është lënë ose mjanuar nga zoti Basha, duke përfshirë këtu dhe zonjën Topalli. Në dinjen tuaj si gazetar, por ndoshta edhe nga marrëdhëniet tuaja me opozitën, nuk e di, a keni dieni nëse Berisha e ka ngritur zërin ndonjëherë për mjanimin e këtyre figurave siç i përmenda pak më parë, pra Josefinën dhe zotin Imamit, por edhe figurat e tjera të Partisë Demokratike? Shikoj, ata që i kthehen kësaj gjë janë të pandershëm politikisht. Sali Berisha ka qenë jashtë vendimarrës. Sali Berisha ka thënë në 2017 që kjo është lista Basha dhe nuk është lista e Partisë Demokratike. Pra, asaj mund të prononcoj. Por tani ne o i kërkonim që ai të distancoj nga drejtimi i PD-s dhe të mos ishte pjesë e vendimarrës, ose ai duhet të kthehej në drejtimin e PD-s. Në atë kohë thonim që do të kishte nevojë të ishte më pjesë e drejtimit të PD-s. Duhet i lirë zërit Basha. Ajo është lista Basha. Zoti Imami nuk është se e ka prioritetuar shumë lënien nga lista. Zona Topalli nuk është se e ka prioritetuar, pasi Zona Topalli për të qenë korrekt edhe në mandatin e zotit e parë të zotit Bashës së kujtarit PD-s ka qenë shumë kritike me të. Pra këta kanë qenë element politik të cilët nuk mund të bashkëtonin me Lulzim Bashën. Lulzim Basha i ka lënë qëllimisht jashtë listë. Unë në 2017 në ditën që ka dalë lista i kam bërë një shkrim ku i kërkoj Sali Berishës ik nga ajo listë me një argument shumë të thjeshtë. Pra aq kohë sa zoti Basha e pastron listën nga çdo figurë politike e viteve 90 të Partisë Demokratike, ju s'keni pse jeni aty, në qoftë se zoti Basha fiton, ai duhet të përshëndetur dhe veprimi i tij ishte i nevojshëm. Në qoftë se ai humbet, duhet të mbajë përgjegjësinë. Ai njeri as nuk fitoi dhe as nuk mbajti përgjegjësi. Vazhdoi të mashtrojë sërish dhe e përsëriti të njëjtën gjë në 2021. Por duhet të theksojmë se problemi i Lulzim Bashës nuk ka qenë me ata që ka përjashtuar nga lista. Ka qenë ma ata që a i ka siel në listë. Njerës pa profile politike, njerës pa profile morale, njerës që një farë forme nuk i bënin hije për asë gjëzëdit Basha, kur në fakt kuj vete që një profili dobet politikë dhe morale. Në këta aspekt problemi është vetëm Lulzim Basha. Shiko të them një detaj. Në 2021 një grup gazetarës të cilë kemi qenë në opozit fort me Edi Ramën dhe në përplasje të jasë zakonshëm me të, sa herë takonim njerëz dhe ju kërkonim që duhet larguar Rama dhe të votonin në opozitën, problemi është që ata nuk na thonin ok, dakord, por çfarë do bëjë opozita për ne? E di cila ishte pyetja e tyre? Çfarë garanci e keni ju se Lulzim Basha nuk është në pazar me Ramën? Si mund të fitosh zgjedhjet kur votuesi dyshon se kryetari i opozitës është në pazar me regjimin? Ky ka qenë problemi i opozitës në 8 vite. Dhe ju personalisht mendoni që ka pasur një pazar mes Ramës dhe Bashës? Basha është një njëri, Basha nuk ka menduar politikisht, ka menduar ekonomikisht. Basha ka qenë i kapur për fatin e tij të keq të opozitës dhe të vendit në tërësi, dhe në këtë aspekt ai nuk ka bërë hapin të hapë rrugën, por ai nuk ka menduar më politikisht. E ka pasur të qartë se leje për të bërë kryeministë nuk ka kurrë,
Por ka thënë të paktën po bëhen biznesmen. Lulzim Bashë është sjellë si biznesmen për 9 vitin e kryet Partisë Demokratike. Fatmirësisht janë fatmirësisht për vendin janë ditët e tij të fundit. Dhe një vend që vetë të dobë pazarin nëse ka patur një pazar, sepse Basha nuk është se ka fituar ndonjë gjë fare që nga themi që nga 2013-a për hir të vërtetës. S'ka fituar politikisht, ka fituar ekonomikisht. Këtë po them. E ka drejtu, e ka përdor opozitën, pa mundësi për të fituar zgjedhje ndonjëherë për shkak të kapjes së tij, e ka përdorur për të pasuruar personalisht. Okay. Është i vetmi kryetar opozitën në rajon së paku, i cili ka shtuar konton bankar gjatë kohës që ka qenë opozitë. Pak më parë përmendet edhe edhe prejardhjen e pak më parë përmendet edhe prejardhjen e zotit Rama, që është ditët lajmi i mirë që zoti Basha është në ditët e fundit si kryetari i opozitës. Shikoj, një vend me qeveri të keq nuk është problemi i madh sepse ndodh kudo. Një vend pa opozitë është shumë problem. Dhe 8 vitet e fundit të Shqipërisë kanë qenë 8 vitet më të këqija të pluralizmit shqiptar për vetë faktin se këtu nuk ishte opozitë. Dhe zoti Rama arriti ta shndrodhë qeverisën e tij në regjim, pasi nuk ndjej i shantazhuar nga askush. Dhe pikërisht për datën e Ramës ai përmendet edhe pak më parë dhe përjardhjen e tij, pse Rama fiton radhazi atëherë? Është a ka të bëjë diçka edhe me aftësitë e tija dhe me disa rritje nuk e di në një fushë apo në tjetër, apo është thjesht dobësimi i opozitës? Jo, Rama nuk fiton. Rama ka pas leje në dy palëzjet nga opozita për të blerë zgjedhjet. Dosja 184 dhe dosja Durrësit e vitit e zgjedhjeve 2017-s në çdo vend të botës e rrezon të qeverinë, dhe jo vetëm rrezon, por ja arreston ata ministra. Heshtje. 2021-shi, prisha marrëveshjes së 5 qershorit. Përdorja e fondit të tërmetit për të blerë vota. Përdorja e fondit të pandemisë për të blerë vota. Vetëm muajin e fundit janë muajin e fundit të zgjedhjeve 40,000 shqiptarë janë futur në administratë sa për t'ua marrë votën. Heshtja e opozitës ndaj këtyre fakteve ka qenë leje që opozita dhe kryetari i saj kishte dhënë zotit Rama për blerë zgjedhjet, në pamundësi që ky njeri të bëjë vetë kryeminist sepse ishte një njeri me dosje. Pra i shantazhueshëm. Rama nuk ka fituar, Rama ka blerë opozitën. Fitoria me votë është gjë tjetër, blerja e opozitës është gjë tjetër. Dhe do më i madh që është bërë këtij vendi, është fakti që në Shqipëri është tentuar të zhduket pluralizmi duke blerë opozitën. Prandaj po them, vjeshta vitit kaluar është gjëja e vetme e vërtet politike që ka ndodhur këtij vendi nga 2013. Dhe sot zoti Rama, megjithëse i duket një opozitë të përqar, ndihet shumë më i kërcënuar dhe shumë i friksuar se sa para përplasjeve brenda Partisë Demokratike. Sepse në atë kohë, megjithëse Partia Demokratike ndoshta më e madhe kishte të kapur, sot me një parti të ndarë, por me zotin Berisha aktiv, ai ndihet i kërcënuar sepse këtë njeri nuk e blen dot dhe nuk e shambashon dot. Do thënë, Berisha është një kërcënim real për Bashën, për Ramën dhe jo Bashë apo dikush tjetër. Edhe për Bashën. Me gjithë atë është lajmë është maksimumi java tjetër janë ditët e fundit të Lulzim Bashës në krye të opozitës. Opozita e qlirohet dhe në Shqipëri do të kemi një opozitë të vërtet. Pastaj okay. Se si do ta ndërtoj këtë opozitë Sali Berisha? Do të hap krau, do ta hap opozitën. Do dalim. Kjo do jetë për të parë. Do dalim dhe aty. Jemi këtu ku jemi, zoti Peka, me zgjedhjet e pjesëshme lokale ku Partia Demokratike, pra sigla e Partisë Demokratike apo zyrtarja siç njihet doli në vend të tretë. Sipas jush, kush janë shkaqet e vërteta të kësaj humbje të Partisë Demokratike? A është në fakt përçarja e Partisë Demokratike dhe fushata elektorale e cila u bazuan më tepër mbase mes dy pjesëve të Partisë Demokratike apo diçka tjetër? Shikoj, gabojmë në terma kur themi se Partia Demokratike doli në vend të tretë. Logo e sekuestruar nga një grup njerëzish doli në vend të tretë. Partia Demokratike doli sepse partia janë votat, është baza e partisë. Baza e Partisë Demokratike votoi kandidatët e Sali Berishës. Dhe këta dolën të dytët në 5 bashki dhe fituan në Shkodër me gjithë të ndarë. Në këtë aspekt, shikoj, duhet kemi parasysh historikën e zgjedhjeve të pjesëme lokale në Shqipëri. Zgjedhjet e pjesëme lokale në Shqipëri gjithmonë fitojnë nga majoranca pasi e gjithë qeveria investohet aty. Okay. Edhe në këtë rast, megjithëse kishim një opozitë deri diku të përçar, zoti Rama është angazhuar kaq fort në ministrat e tij. Në Dibër ka shkuar një votë deri në 400,000 lekë. Në këtë aspekt nuk diskutohet sot fitoria e Edi Ramës. Nuk është fitore. Nuk ishin zgjedhje politike ndërmjet opozitës së tij. Ishin një garë brenda opozitës për treguar se kush ka shumicën. E kanë ata që kanë vjedhur Sigdin apo i ka Sali Berisha me bazën e partisë. Fatmirësisht shqiptarët votuan qartësisht
për t'i treguar vendit se opozita është këtej. Prandaj në këtë aspekt 6 marsi ka vetëm këtë vlerë, ka edhe një vlerë tjetër simbolike që nuk është e rëndësishme, e parëndësishme, shumë e rëndësishme, është Shkodra. Kur edhe kësaj radhe e majta me çdo lloj kalkulimi, duke kandiduar në sillin e PD-s një figurë jo pak të njohur të opozitës, duke sponsorizuar për të që të ndante votat e djathtës, duke investuar, duke bler vota për të majtën, sërish nuk arriti ta marr atë që unë konsideroj krye qytetin e pluralizmit shqiptar Shkodër, që është lajm shumë i mirë. Po, dhe duke nisur edhe nga përçarja siç e thamë më parë, pra a duhet të konsiderohen këto zgjedhje vërtet të një niveli apo të një shkallë të tillë ku duhet kërkuar dorëheqja e kryetarit të partisë me siglën, siç e that ju, të Partisë Demokratike Zotit Basha, duke pasur parasysh gjithë këto siç thamë më parë. Jo, nuk do të kemi gjë parasysh. Kryetari i partisë është shkarkuar me 44.000 anëtarë të partisë tij. Këto zgjedhje ishin certifikimi i referendumit të shkarkimit të Zotit Basha. Pastaj edhe në aspektin elektoral votoi, kishin të drejtë votë rreth 680.000 shqiptar, pra 1/4 e votuesve. Dhe 1/4 e votuesve është përndarë në gjitha zonat e Shqipërisë, siç ishin rastësisht bashkitë, është një pol, është një tregus shumë i qartë nëse ke apo s'ke mbështetje. Zoti Basha nuk ka nga kush jep dorëheqje. Zoti Basha pas 6 marsit është i detyruar të zbatoj referendumin e 18 tetorit kur antarësia e bazës tij e shkarkoi. Njihet si kryetari i Partisë Demokratike, ama ligjërisht. Jo, nuk ndihet, nuk njihet ligjërisht si kryetari i Partisë Demokratike sepse kuventi 11 tetorë shqyrtohet besoj javës që vjen në gjykatë është detyrimisht i regjistrueshëm. Qartë, pavarësisht pozicionit apo pavarësisht asaj çfarë humbi apo fitoi Partia Demokratike e ndarë në dysh, përsëri kishte një humbje dhe ju sapo e thatë më përpara që në një zgjedhje mbase në zgjedhje të pjesëshme lokale majoranca është e predispozuar të fitojë këto zgjedhje, por kjo humbje apo fitore njerëz para apo tjetër, sido që të jetë, a e vulos kjo më në fund rikthimin e Zotit Sali Berisha dhe siç e ka deklaruar edhe ai vetë kandidimin për kryetar të Partisë Demokratike, por a do të fitoj dhe a do ta bashkoj kjo sipas partisë? Nuk e di ku e shikoni ju humbjen, sepse nuk ishim një garë ndërmjet opozitës dhe majorancës për këto bashki. Jo, humbja është tjetër sepse të dy të bashkuar së bashku përsëri nuk kanë fituar përveç Shkodrës apo jo. Ta mbaroj. Kishim një garë ndërmjet dilemës dhe faktit. Pra dilemës se kush është opozita e vërtet dhe faktit se kush është opozita e vërtet. Fatmirësisht shqiptarët zgjodhën opozitën e vërtet. Në këtë aspekt Rama e kishte këto 5 bashki, vetëm Shkodra nuk kishte, nuk ose kishte ndryshim rezultati. Ndërkohë që pas përçarjes së opozitës, pas kapës se çdo pushtetin nga Zoti Rama, Shkodën sërish nuk arriti ta merrte. Pra Rama vazhdon bashkë me Blerin të jetë në kuotat e 25 prillit, kur është një pushtet i dhuruar. 6 marsi nuk flet për humbës. 6 marsi flet për qartësimin e opozitës dhe kjo gjë ndodhi. Qartë, dhe Zoti Berisha do kandidoj, si që ka deklaruar për kryetar të Partisë Demokratike. Ju, si e mendoni këtë rikandidim? Duat them edhe nga ana procedurale, a i tashmë, si pas asaj që ishtë thamë më parë që njihet si Partia Demokratike ligjërisht për momentin, ata e kanë përjashtuar Zotin Berisha nga Partia Demokratike. Ju, a mendoni që duhet të bëhet një pajtim mes Partisë Demokratike dhe një bashkim subsequent edhe pastaj Zoti Berisha të mund të kandidoj? Nuk ka bashkimi është bërë me 6 mars, duke të saktuar qartësisht se kush është shumica brenda Partisë Demokratike. Ata që kanë përjashtuar zotin Berisha. Po dhe në atë rast atë deputetët e Bashës duhet i bashkohen Berishës, pra duhet një bashkim apo jo? Ta mbar, është në zgjedhjen e tyre. Deputetët e Bashës të bëjnë çfarë të duash, çfarë të duan, ata kanë një problem me bazën sot. Baza e Partisë Demokratike rasti fundit është Shkodra. Asnjë prej deputetëve nuk ishte në krau në shtëpisë së Lirisë dhe fitoi shtëpia e Lirisë. Çfarë do thotë se baza që i ka dërguar në parlament i braktisi dhe nuk i njeh më. Ata duhet rifitojnë besimin e bazës përpara se diskutojnë se me kë janë. Kjo është çështja më e rëndësishme për opozitën. Çështja e rëndësishme për opozitën është se pas 6 marsit opozita është e qartë se kush e ka dhe opozita është e çliruar. Pastaj në aspektin procedural nuk ka më vlerë kjo, sepse kuventi 11 dhjetorit
është një konvent që ka marrë vendime dhe nuk e njeh 18 ditorin e Zotit të Bashkë dhe nuk njeh kryesinë e Zotit të Bashkë. Çdo vendim i kësaj kryesie është nul. Megjithatë, to janë debate teknike që s'kan vlerë më pas 6 marsit, pasi i gjithë grupi parlamentar në blok i ka kërkuar dorëheqjen e Zotit të Bashkë. Vetë Zoti Bashkë ka thënë që të po reflektoj dhe janë në dispozicion do ta jap. Ti je i sigurt që do ta jap sepse ai njeri sot nuk shkon dot në parlament pasi asnjë deputet nuk është më në krahun e tij. Janë apo janë me Zotin Berisha është pak rëndësishme. Prandaj dua të ta theksoj në meqense jemi në fund. Nuk bëhet debati dhe analiza mbi emra, bëhet debati dhe analiza mbi parimet. Parimi okay. Është vota. Asnjë njeri nuk mund të ndalohet të kandidoj. Sali Berisha e ka shpallur kandidaturën. Zoti Basha mund të kandidojë, të tjerë mund të kandidojë. Është vota e cila përcakton se kush duhet ta drejtojë opozitën në Shqipëri. E qartë, dhe po themi hipotetikisht ose mbase edhe mund të ndodhë që Zoti Berisha të vinë në krye të Partisë Demokratike, megjithatë ka shumë zëra që thonë që sidoqoftë e drejtë apo pa drejtë fakti i qendrit i shpallur non grata nga Shteti i Bashkuar të Amerikës mund mos ta bëjë të mundur që ai ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet. A ja vlen që Zoti Berisha të vinë në krye të kësaj partie dhe në krye të opozitës shqiptare, edhe në qoftë se nuk e mund Edi Ramën për arsye siç i thamë më parë apo të tjera, pra që është i destinuar të humbë përsëri. Të humbë Partia Demokratike përsëri, nuk i bie Rama, më falni Berisha përsëri. Para punës fatkeqësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë nuk e di arsyet, mund të jetë interesi i tyre dhe interesin e tyre ne nuk e gjykojmë, por ne gjykojmë interesin ton. Kanë dëmtuar sistematikisht opozitën në Shqipëri. Kanë mbi një vit të cilë ju kërkohet një fakt i vetëm për Sali Berishën dhe se kanë bërë publik. Kanë pas kohë të mjaftueshme. Goditja ndaj Berisës është goditja ndaj opozitës. Kjo u tregua qartë. Në qoftë se ata kishin plan ta shpëtonin apo pastrojnë opozitën, do kishin publikuar një fakt për të. Një gjë është e sigurt, që me ardhmën e Sali Berishës në krye të PD-s, së paku opozita nuk shkrihet. Me vazhdimsinë e situatës siç jemi, opozita ishte e shkrir. Pastaj nëse opozita fiton me këto apo me ato, ose fiton këto zgjedhje apo tjetër, ato e përcaktojnë rrethana dhe votuesi. Por sot jemi në kushtet e mbietesës. Ose do kemi opozit, ose nuk do kemi opozit. Me Sali Berishën, Zoti Rama edhe mund t'ik. Me Luzim Bashën, nuk ka më opozit në zgjedhjet tjera. Këto e tregoj edhe 6 mars. Po, si do qoftë, ju mendoni që do e sjell Partinë Demokratike në pushtet rikthimi i Berishës në krye të Partisë Demokratike? Unë them shumë më parë se 2025. Okay. Dhe, një pytje të funit doja nga Zoti Peka, media ku ju jeni pjesë e saj në Shqipëri luan një rol të madh, pra ka një forcë të madhe, jo vetëm në Shqipëri, por gjithandej. Sa e pavarur është media në Shqipëri dhe si ndahet kjo? Nuk e di, ka shumë thashë e themen nga media të majta, media të djathta. Sa pavarur është media në Shqipëri në përgjithësi sipas jush? Media duhet të jetë e pavarur nga regjimi. Mediat e mirë është të jenë e para punës. Un jam për media me qëndrime. Un nuk kuptoj dot një gazetar pa qëndrim. Raportimi i lajmit është një gjë tjetër, dhe mbajtja e qëndrimit është një gjë tjetër. Mm-hmm. Un nuk jam vetëm pjesë e kësaj medie, un jam themeluese drejtues i kësaj media me qëndrim të qartë konservator dhe anti-Ram, për qenë të qartë. Kur e kam themeluar këtë media, kam themeluar me idenë se do të jetë një media opozit e të majtës. Në gjykimin tim e majta në këtë vend e djatha ka bërë gabime, por e majta ka bërë krime. Fatkesisht për vendin dhe fatmirësisht për ne, sot nuk ka media të tjera të djatha. Çfarë do të thotë se ne nuk ndajmë audiencë me kënd. E mira do të ishte të kishim shumë media të tjera në opozit me Ramën, por fatkesisht për vendin po e theksoj, janë që të gjitha nën bordorët e tij dhe fatmirësisht për ne, për hir të audiencës, ne jemi jashtë bordorëve të tij, jemi vetëm me bordorën e audiencës. Okej. Okay. Okej, okay, unë ju falenderoj shumë që jeshit pjesë e emisionit universal për natën e sotme dhe ju uroj çdo të mirë dhe shumë suksese në punën tuaj, Zoti Peka. Edhe unë falenderoj. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Shikues të nderuar, ky ishte emisioni universal dhe për natën e sotme. Unë ju falenderoj që ishit me ne dhe ju uroj natën e mirë dhe mirëpafshim.
që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje, në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi.